ndërtoi komunikimin i Zotit Berisha e kritikoi, tha që duhet të varte xhaketën. Ndoshta domoshta sepse Qarku i Gjirokastrës nuk është e thon gjithmonë me bë deputet Ritan Shevën. Por si njeri, si mjek, si personalitet, nuk ka anë, s'ke ku e kap. Po pse duhet të jetë gjithmonë deputet ai? Do ta tregojnë primaret. Dhe në primare, qofse Qarku i Gjirokastrës, Tepelena dhe Përmeti dhe Gjirokastra nxjerrin diçka tjetër të parën, sigurt domoshta që ai do ta udhëhesh politikisht periudhën para prakë të shkuarës zgjedhjeve dhe nuk do të jetë. Siç më ndodh me Bardhën, siç më ndodh me Kasën që i kanë bërë ballë aty në të ekspozuar, që në Korçë mund të votohen dhe mund të mos dalin para, mund të mos dalin dytë, mund të mos dalin tretë, mund të mos dalin edhe fare. Po. Tregon domoshta që çfarë antarësia jonë është kokfort. Domoshta nuk është se të fal lehtë kur ti ke vepruar me ta. Edhe duhet veproj, domethënë sepse un sado që na lidh me Arbenin, na lidh Partia Demokratike. 91-shi, 92-shi. Kur e shoh Arbenin për shembull kundërshtar flak, fal, do të flas. Jo, vështoj, jo. Ne jemi kur e shoh Arbenin duke fol kështu, habitem, thonë, si ka mundësi dha njëri me cilin kemi rrugtuar në fillesat e Partisë Demokratike me qenë kaq kundërshtar. Por ama brenda vetes tonë, brenda vetes tonë kur ndahesh me vllajë një armik me të, jo me atë komshin që e ke kilometra larë. Kështu që procesi i shërimit të Partisë Demokratike është një proces shumë i vështirë. Pra këta të ardhurit rishtas përsëri nuk e kanë të lehtë. Proces, domethënë, është si plaga që duhet ta mjekosh, duhet ta mbash mirë, duhet ta tirosh kushtet mira, domethënë, që të ta ranimosh e ta çosh deri në shëndoshje të plotë. Por jemi në një proces bashkimi me njerëz që jemi ndarë para 2-3 vjeç. Dhe nda jo në kuptimin se na u ndan rrugët, por u ndam, jemi ndarë keq. Dhe nuk është i lehtë, domethënë. Këtë ja vlerësoj Berishës që e ka pas vendim shumë vështirë. Duhet ta kesh të konsultuar me një rreth shumë më gjerë. Unë e kam trajtuar në kryesi, e trajtoj edhe në studio, nuk kemi gjërat mbyllura domethënë që ti mbajmë shefës publiku dhe mëshefëta e saj. Po ta kishte trajtuar me një publik më gjerë, me një grup njerëzë 2-3 herë, 4, domethënë, siç është ajo përzgjedhja fotografive nga zgjedhari, që e hedhim 20 e zgjedhim 1, kam përshtypjen që do kishte qenë përzgjedhje më e mirë në disa raste. Dhe jo me 1. Unë jam prapë për dublim, sepse duke qenë në vend domethënë që komunizmi na ka dëmtuar nashtë, ne kujtojmë që ai që është vendosi parë, aty ai është shefi, ai është sekretari i parë, ai është. Ai në fakt është një njerëz i zakon, duhet të jetë një njerëz i zakonshëm që bashkon të gjithë rrymat e njerëzve në terren dhe i bën ata të mundshëm për me shku drejt asaj që ne objektivi na duket e domosdoshme në këtë rrethana që jemi. Meqë, çfarë do bëj Zoti Berisha me listat? Pra do ndjeki modelin Zoti Trama apo do të bëj këtë që tha me të drejtë Ahmeta? Edhe unë bie dakord, ata që janë figura politike kanë fituar shumë, duhet të jenë në ballë të betejës. Atëherë Rama ka bërë një lëvizje shamat. Pse? Ligji i ndruar për lënien në dorë të kryetarit të listës të mbyllur ishte ligji i cili i dha Berishës në dorë për të grumbulluar njerëzit rrotullti. Dhe në ka gjë që Berisha nuk e bën është të heqë dorë nga pikërisht ky moment. Sepse po ta shikosh, gjithë deputetët që ishin kundër Berishës, një ditë të bukur u afruan te Berisha se pan se i vetmi që do bëj lista sot në këtë moment është Berisha. Po listat i bën Berisha me këtë ligj. Tani që bëri Rama, Shamati, i hodhi sfidën, kjo që po diskuton ti tani. Po. Dhe i tha, unë hedh të tregun politik sfidën, në listat e mbyllur nuk do të ketë asnjë të vjetër. Ta bëj Berisha një gjë të tillë. Le ta deklaroj që do ta bëj apo jo? Se bën dot. A më tha se do ta bëj? Një minutë. Një minutë. Se ta shamat. Se Berisha nuk e bën. Pse nuk e bën tani? Sepse në momentin kur Berisha bën këtë lëvizje, automatikisht gjithat ata deputetë që shef ti shpërbohen dhe vënë në një pozicion të ri sepse asnjëri prej tyre nuk ju ikën siguria për të futur në lista që i kanë vetëm përmjet Berishës. Pra ai liç i kërkuar me insistim nga Berisha, duhet ta dini, që PS-ja nuk ka qenë me këtë formulë. Ka qenë me formulën e kalimit të numrit me primin. Ka qenë me primin, po. Ë?
Tha ta bëjmë nga 10 mijë ta bëjmë. Po. Ose nga 10 bonus. Nga 10 mijë atë emrusin, çfarë i thonë po. Ose? Nga 10 mijë ta bëjmë 6 mijë.